Pranë qendrës së votimit të një sistet. Është rrëmbuje e madhe shumë ta dishti. Aty është ky shkyletar. Dhe ai do t'i jap një koment të shkurtër për media që do ta ndjekim live. Po të shkojmë në Zoom, ai me gjithë të kokë që kam unë. Shko me Zoom, mërë, shko me Zoom. Ja, pravi thot me Zoom. Ku të shkoj? E bukur të jepi. E bukur të japë, mirë. Atëherë, si që dini me siguri, sepse për të keni ardhur, ne sot kemi zgjedhjet, pasi një procesi tërësor në të gjitha zonat dhe në të gjitha qendrat e votimit, ku ne kemi për çdo qendër një organizat, unë doja të fokusohesha tek fakti që është një ditë e rëndësishme për konfirmimin e vullnetit ton për të pasur një parti ku gratë dhe vajzat nga njëra anë dhe burrat dhe djemtë nga anë tjetër janë fëtërsisht të barabart në mundësit për të zgjedhur, por edhe në hapsirën e zgjedhjes. Ashtu si kundër, më vjen shumë mirë që edhe vendimi më i fundit për të bashkë drejtuar çdo organizat me barazit plot gjinore, pra me dy drejtus, kryetar dhe kryetare, është pritur pozitivisht dhe po jep rezultate. Natyrisht do duhet edhe disa kohë që ku donet kemi barazi në drejtim dhe si rezultati barazis në drejtim të kemi pastaj një proces ku gradualisht do të kemi barazi në pjesëmarrje dhe sot unë dua t'i falenderoj të gjitha gratë dhe vajzat që janë përfshirë në afirmimin e këtij vullneti. Dua t'i nxis që të bëjnë betejën e tyre në çdo organizat për të mos lejuar asnjë dominim burror dhe për të shtuar radhët e organizatave tona me sa më shumë gra dhe vajza. Zotë Rama, keni besim të votimi elektronik, mendoni që do tjetë implementuar shumë për zgjedhjet e ardhshme? Ne kemi përgatitur një proces të tërë për para zgjedhjeve që kaluan, pra zgjedhjeve vendore, shumë kohë për para, për të qënë gatshëm që ti
përgjigjemi pozitivisht me konstruktivitet një kërkese të shumë përsëritur, të shumë kënduar, po pastaj të harruar, njësoj siç u harrua dhe hymni kombëtar për votimin elektronik. Na ka rezultuar i mundshëm. Natyrisht për ta shtrirë në gjithë Shqipërinë do duhet ta kishim pilotuar në zgjedhjet që shkuan, po ju e dini historinë e zgjedhjeve që shkuan, kështu që mbetet për t'u parë në të ardhmen, por është absolutisht një votim i mundshëm. Nuk është online, siç e dini, është offline, pra është mekanik dhe është i papenetrueshëm nga forcat e errëta. Zotë Ministra, keni një qëndrim përse përket reagimit e gjykatës kushtetuese pas rezolutës së votuar dje në parlament? Do më lejoni t'ju rikonfirmoj atë që thash dhe dje. Ky është një konflikt i radhës i shkaktuar nga i njëjti burim konflikti për të njëjtat arsye që dihen, por unë nuk mendoj që ne duhet të përfshihemi më tej në këtë konflikt dhe nuk mendoj që ky konflikt është një konflikt që mund zgjidhet me betejë dhe me polemika në fushën e komunikimit, pasi natyrisht njerëzit duan të tjera gjëra dhe unë dua që njerëzit të japim gjërat që ata duan, duke filluar nga data 25 nëntor, kur do të prezentoj platformën kundër KÇK-s, e cila nuk do të jetë një program, por do të jetë një paketë tërë ligjore mbi bazën e një ligji special kundër krimit të organizuar dhe të gjithë atyre që kanë kryer vrasje, kanë kryer akte të rënda përfshirje në trafiqe e kështu me radhë, për cilët ka ardhur koha të japin disa llogari të pambyllura dhe për më tepër do t'ju sigurisht jepet mundësia të mësoni kur të publikohet edhe ligji special që do të çelë si parin e një lufte të panjohur më parë në territorin e Republikës së Shqipërisë kundër krimit të organizuar dhe atyre eksponentëve të krimit që deri më sot ja kanë dalë të përdorin dhe të kenë në dispozicion pasurit paligjshme. Zoti President, dje paralajmëroi një padi për zotin Vorani, për cilin tha se nuk ka vepruar me kokën e tij përsa i përket mosdërgimit në të njëjtën ditë të emrave për parlamentin dhe për presidentin. Ke një koment për këtë dhe përsa i përket çështjes së dytë të Arta Borçit, e cila nuk figuroi dje në njoftimin e gjykatës kushtetuese? Mbase nuk mund të dëgjohet ose mbase doni të dëgjoni atë që ju dëshironi, legjitime është edhe kjo. Unë nuk dua që ne të përfshihemi në këtë konflikt si dy palë që japin e marrin bam e bum për çështje të cilat nga njëra anë janë shumë të qarta, nga ana tjetër janë çështje që tani më duhet të përkasin proceseve legjitime dhe ligjore, sepse gjithçka që ne mund të bënim nga ana jonë ne e bëm dhe përsëris e kemi bërë të linjizuar 100% me ata që janë mbështetësit dhe garantët e reformës në drejtësi. Partnerët tanë Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Është një tjetër rast kur ne jemi në anën e durë të historisë, ndërsa fatkeqësisht Ilir Meta është edhe një herë tjetër në anën e gabuar të historisë. Ilir Meta deklaroi dje se me një dekret mund të shpërndarë parlamenti. Si e konsideroni ju deklaratën e tij? Keni një koment? Dëram atje presidenti ju falajmëroi për kujton, më kujton atë që ju kam thënë më parë, Gjike Qamilin që thoshte sa të kem këtë e atë katun nuk pyes për Francën e për Anglinë. Kryeministër, dhe një pyetje me lehen tuaj. Gjatë ditëve të fundit, a keni marrë një mesazh kërcënues në telefonin tuaj? Ka një person të arrestuar nga antiterrori? Nuk janë tema që
më shqetësojnë, as tema që më interesojnë. Çka më shqetëson dhe çka më intereson, ma besoni, është dhënia e një shtyse të re procesit qeverisës për një përfundim me sukses të këti mandati, e cila shtys fillon me ligjit special kundër të gjitha tyre që janë shpërndarë në për teritoret caktuara dhe kujtojnë se llogariti kanë mbyllur, por llogarit janë të hapura dhe tani është koha për të bërë llogarit. Llogarit e çdo pasurie të vënë përmes përmendarive kriminale. Kjo është ajo që më intereson. Teksa Partia Socialiste është një proces në një proces reorganizimi. A keni menduar për të vendosur filtra në mënyrë që kandidatët tuaj për bashkim mos i kapë më ligjit dhe kriminalizimit? E kam thënë, e rithem, dhe gjitha virgjereshat që thonë të kundërtën, unë gjaj në atyre përgjegjseve të shtëpive të qefit që predikojnë moral, se kjo është një çështje që mund zgjidhet vetëm përmes fuqizimit të ligjit në raport me individin, duke e kthyer vetë deklarimin e rrem në një vepër që dënohet dhe dënohet qartë, dënohet ashpër, dënohet drejt për drejt, dhe nga ana tjetër, duke i çliruar të gjitha partitë politike nga kjo barr për të lexuar mendjen e individëve që në mënyrë të papërgjeshme i shmangen vërtetës kur vetë deklarojnë, përmes një ndërhyrje në ligj që do t'i jap mundësi institucioneve ligjzbatuese të bëjnë verifikime pasi partit të çojnë listat e kandidatëve për të zgjedhur në një kohë më përpara se sa fillimi i fushatës, në mënyrë që kur të filloj fushata, të gjitha listat të jenë të verifikuara nga agjencitë ligjzbatuese. Partit nuk kanë kapacitete për të bërë punën e policisë apo punën e prokurorisë. Por nga tjetër, policia dhe prokuroria duhet të futen në këtë proces më parë. Kjo është e thjeshtë dhe e qartë. Kush pastaj predikon moral, ja u thash. Është një shëmbëltyr, njësoj si ato përgjegjëset e shtëpive të qefit që tek dera e shtëpisë predikonin virgjërinë e vashave që ofronin brenda shërbive. Faleminderit.